E artistët tonë kanë ardhur prej një personi shumë të vlerëshëm që është Jetmiri. Jetmir, sa është të vështirë me punu me këngëtar? Faleminderit, është të vështirë pak edhe nëse nuk e ki vetëm kimin, po më vorë, nëse ki kimi me artista mundesh me gjetë veten shumë. Sidomos te pjesa e studios, ma shumë mirë të producenti jam Qeliku, po një me pjesën e menaxhmentit. E kështu me shumicën e kom edhe një miqësi prej viteve. Se unë jem tashe mbi 15 vite në tregun tonë, po besoj që për një dhe 10 për mu është shumë 10 me punue, nuk o e vështirë. Po me Butrindin sa është e lehtë? Shumë e lehtë se Butrindin sinqerisht është shumë talent, edhe përshfrytëzoj rastin me tregu Butrindin e një në fillimet e para, tu hinë muzikë, prej asaj kohë kom një shoqënit mirë, edhe kom shumë shok si Butrindin edhe menaxhmentin e tij Denisin, se jena pej fillimit karrierës, më thonë një rreth i shoqënisë, edhe janë një super ekip, super djemë mirë, edhe me ta punojmë tash e disa vite, edhe na shkon super bashkëpunimet mira që kemë mes vete. Për ditëlindjen e Butit, çfarë i thojnë anasat? Mojmë thonë urime, u bofsha edhe 100 vite, edhe normal suksesi ti ka tregu, pasi e ka shfrytzuar rastin në ditëlindjen e tij, mendoj edhe çmimin e madh që e premtoi, që une e përgëzoj edhe ato dhe menaxhmentin e tij që kaloni artistë na nuk e ka bo, se normal edhe spekulimet fillun, jo pse ndav, jo kështu, po kisha thonë me marrë shembull Butrindin, çdo kush me nda pe estrade, naj pjesë të fitime veta, sukur e ka tregu kë, se normal publika janë ata që të bojnë me konë të rëndësishëm, nëse s'janë publika nuk e rëndësishëm. Unë e kom dëgju diçka që me 6 gusht ose fillim të gushtit po mdoket, me 56 që kem diçka. Po, koncerti jonë që jena do bo me Arja Entertainment, kompania që veç jena du i shita dhe biletat online, pjesë e koncertit janë emnat më të mëdha internacional, më të regjimës që sukon asë njerë venin tonë, Morad, që tash po e gëzoj një bashkëpunim me Moradin edhe vitin e kalum e kom bos një Balkan Tour, ka me qenë pjesë ti Azet, Ilgos, artist italian që është shumë i sukseshëm në tregun italian dhe shqiptar, që është edhe artisti jem, edhe ka me posë edhe shumë, DJ Tax PM, DJ Gimio dhe besoj edhe artista tonë të ndojë. Edhe në pyetjen për fund, si po ndihesh si një baba? Shumë mirë edhe e kisha uru çdo njeri që e ka një mundësi për mu bo prind, e kisha sugjeru sa ma shpejt mu bo, sa ndjenje shumë e mirë. Unë e kom një vajzë që i ka 2 vite, edhe jom shumë happy mi bo dhe një 3 qika tjera. Unë të përgëzoj edhe knaqëm festën e Butrindit sot, edhe shqyr që je ti për kongë që na gëzojnë edhe neve, na shtin me këthy e krej. Shumë faleminderit, edhe ju jeni shumë mirë, respekt.